Nesër në orën 17:00 do të jetë protesta e radhës e opozitës. Ne kemi pyetur qytetarët nëse do të marrin pjesë në këtë protestë, por një pjesë e mirë e tyre nuk janë të informuar se çfarë proteste do të zhvillohet nesër. Ndihni përgjigjet tyre. Çfarë proteste? Partia Lirisë, Partia Demokratike bën protestë. Jo, nuk i dua fare ato. Nesër çfarë proteste? E PD-s dhe Partisë së Lirisë për arrest. Jo, nuk jam ata. Ata protest ne bën për karniket veta. Do t'i bashkohesh nesër protestit? Po pse? Kush për çfarë interesesh? Do merrni pjesë në protest nesër? Po, sigurisht do morim. Pse është protesta nesër? Arte Partia Lirisë, Partia Demokratike organizon një protest për arrestimin e Ilir Metës, Alian. Në asnjë mënyrë protesta politike. Për të vajtur do vënë ata që kanë fituar, që kanë gllabëruar, ata që erdhën vurën tabela tokezanun që bërën këto budalliqet. Nuk e kam mend më mua atun fare se një lloj gjithë janë. Kush është protesta? Nuk dua t'ia di fare për protesta, për çfarë proteste? Për çfarë është? Për arrestimin e Ilir Metës dhe Alian. Ja kanë bërë shumë mirë. Po, këtu më ke. Në çfarë është? Në orën 17, në orën 5. Këtu më ke. Bile shqim 4. Që protese ka nesë? E për dës. Ne e sa jatë gjazi. Pse nuk do merë një pjesë? Sepse gjazi ka 29 vjetë punë. Ska masi pasuri gjazi. Këto janë bo gjithë miliardera. Protesta është cilësuar se më e madhe e zhvilluar deri më tani. Ajo do të zgjasë 3 orë dhe do të jetë shpërndarë në disa vendodhje të ndryshme, jo vetëm në Tiranë.